O vlla, po fuq, s'kishte pse me mbyll Aroni live-in, fuq direkt këtu, ai si liri. Ora, po kena harrur. E kena harru mu për mrame po. Po Fabio, tani du me të pyet, o vllai, si ka mundësi më vlla, kupton, me të ra rëp në qafë më vlla, çfarë është u bë kështu më shoku? Nuk është e vërtet, tha Aroni. Ora e ka ka për më vdekshin rëptër. O vlla, po pse me qetësi? Po pse Qa me qetësi më ro Fabio, po na ka sha fëmije, grue, njerëze, familje, qa kemi pas më Fabio? Më plako, pse s'plet? Po qa me fol me qetësi? më? Mos me qetësi, o vlla. Po nuk sqarohet edhe. Dhe kështu nuk bëhet, dhe burë, që që një të bo. O, që më futa njonin pa dash. Bëj qik më futaron, një bëj qik moderator. Po është të shamër Fabio pa i bo asi gjë më. Bëj qik moderator. Kusho? Po, po, komento Fabio. Bën kusho. Ku të ka shoku jetë? I qërë pështu. Ku të kam më vas, kam pa ka herë. Si jam fut vare, vlla se. E, mirë ke mo, si ka mo as ata numrat, mi ka marrë edhe herë i policia ton telefonat, si dje i more vesh. Roni kam ndru komplet, o vlla. Okej, si të ka vëlla jetë, a je mirë? Mirë, më. Në shnet. Gjithashtu. Të rritë zoti, jo. Do audienca, po normal është do audienca, vlla, po s'jam të shata nëse janë çuna këtu të rrinë gjë. Po Aron, ropt e motra më kanë thënë informacion sigurt që e Fole ke kap njerëz, jetën. fole njerëz. Jo, ropt e motra se më ka zënë bem fëmija i, nuk o kalamaj që më ka thënë mua, vlla. Po nuk është fëmija jo kush, se unë e besoj është si më po zënë be Fabio për i muhabet, rob. S'ka pse më mrrejt, vlla. Vlla, po S'lidhe pse nuk kishte. fole me qetësi, më kozak, si njerëz, gjithë hajde takon, vlla. Po na o Fabio, po ç'më fol me qetësi me atë më vlla. Ku ku takim, e kupton? Tamam. Po s'le takime jo vlla. Që kush është ai? Kush është për takime, por ata hallesh robta. Atje ku do Pra ke moderator këtu, vlla, pse i le këta legendat me çaj? Kush e nalë, 12.000 vetë, po, jo, Po ama po që 2-3 veta janë, 2-3 kalamaj. do mash karin ti dhe Gucci. Aja, që nga më marrë me ta, o, kozak, a ke po është me probleme për zotën e ma. Po mi më kusha nuk e ka i rob me i thënë vlla, me i folë vlla, se edhe unë kur kam punë i gabim. Zotë e rob, mra, pa i ka dje Them mirë. drejtën, kemi qenë i natë. Si më vlla tani me burr, me kap vlla, kush e ka ky që shaka mileti nga robt e nga familja vlla. Ka sha gjysmën e Shqipërisë. O kozak. Atë natë që ishim këtu live, unë ti Olzi. Po. A që atë natë ka një sherë? Kur atë natë? Mu atë natë që ishim këtu, para një 3 muaj. Po jo vlla, po isha, jo më kam qenë live tu net me ty të bë muhabet. Ma Kemi kishte qenë shajt unë, nusen ti, gjithë Olzi. natën, o Fabio, gjithë natën, ishte çun mjes, ma kishte sha dhe gjithë mjesin edhe gjithë drekën, o vlla. Çohem nga gjumi, se as nuk na i dërgon e njoni video të bërë, se qa do dërgoj video, i tu u sha nga familja, nga robt me të nis videon, a kupton? Nuk ka, nuk ta nis njeri. Më bëdi u kalamajt, nisu për fier, nisu për fier. Me në gjuhë ju Po ku të shkoj unë fier? Ç'pun kam unë me shku në fier? Se karja mund të shkoj nëpër vene ku do ai. Kur ta kapër, ç'pun kam unë fier me shku me kap Mirë, Gucci. mirë, se vetëm shet. Kur dali Gucci, ke për ta pa, a do kapet, a s'do kapet. Ka shumë hasëm Gucci, do bashkohem me gjithë hasmit e Gucci, dhe do t'i qi rob Gucci. Qa të ketë hasëm do i bëj vëllezër. Ko strateg, bro. Po ço me bër? Do të më bashku me hasmit o vlla. Pak njeri, pak tjetri, pak tjetri. Ço me bë? E nxjerr në account. Po pushoni, pushoni ju fier, fier, si ku ka gjithë fisin fier, po pushoni ere. O kam tan fisin e tan familjen i kam fier, nga fieri deri në Saran. Unë është mos shkoj punë aty, atje ku s'duhet, se po shkoj atje, pastaj balla drejt ka i mundi. O Fabio, Ja. vete ka krujt bythën, o vlla, se si ka ra kuq në qafë, o vlla im, se nuk gacmoj njeriu. Unë shoh hallet e mia. Më ka sha grun shtatzan, o Fabio, pa i pas as hak as hile, o vlla. O vlla, nuk shaj tjetri i kot mër Fabio, në punë vet. A kupton, okej, të kam bëj gjë, më shajte, vari karin, okej, kisha unë gabimin. Vlla. Këtu janë çmen njerëzit më plak, këtu kemi diskutuar 100 herë, kemi gjë. Po mirë, po jo kot më Fabio, po të sha tjetri tani. Okej, më më shaj mu. Çmen o vlla njerëzit. Po nuk shajnë femra shtatzan o Fabio. Nuk shajnë femra shtatzan, se edhe mu më vje keq me më sha kush gruse. Si kor ta falesh. Jo pa pa u lagi çik. Je intrigant, po s'jam intrigant, unë po i them vërtetën o vlla që. O vlla, e kam kam bërë unë gabim me Fabion. Po, po. Kam marrë peng, e kam la 10 fish, a kupton? Edhe më ka fal pastaj, ka tani. Po, po normal, është plus ai. E leng thot. Edhe më rregull. Kurse ti je minus o kush? Ti je minus më vdek familja. Është minus o vlla. Ti je minus më vdek shqipë. A ka dalë mirë, okej. Që, që ti jesh 2 me 1, të paktën ai është 2 e 0. Që ti jesh 2 me 1, ai duhet kërkoj falje në publik, me thënë Aron, me në sy, 1 milion herë më fal, në gjunjë të ulem. Edhe unë me bo gabim me ty dhe me Fabio, them Aron, Fabio, i ulem në gjunjë, më fal. A kupton? A, a, Qashtu e fal tjetrin, me rëp shpije. TikToku që ishte për dellë me të shajt me vllazë, nuk të ka nuk dy, të shaj një ju kot me vllazë. Se marrë vesh të vllazë, kam pësu. A nuk e sha Semin, o vllaj? A nuk e sha Semin, për ditë? Kush? Po ai o vlla, i vlla, o vlla im. Tani, me më dhonë ti mu buk, nuk shaj tjetrin nga ropt kot. A kupton, pa arsye. HB, ka dalë të sha HB, që prej HB-ve është njof ai legen që po hap buk sot e kësaj dite. Ka dalë të sha shokët e vet, pa i bo asi gjo. Do thush ti në një që merret me TikTok, hajt se u sha se u kap live. Po ata s'kan as TikTok, o vlla. Po për shka ko kon I ka shajt ata çunat kot me rëp shpije. I, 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 i ka shajt shokët e vet legeni. Se ata po e kapën kanë për ta pallu dhe ata. Po e zun me rëp shpije ta tregoj unë se se lejnë ata si i ka sha ashur. Në botë s'kanë me e lënë ata. Po veç mos e kapshin. Me shokët, me shokët zjemi gjithë. Kanë për ta myt ata i shpitër, janë për ta rrjep kur ta zejnë, atë besprem. Ka prem bes shokët e vet që kanë neta, kupton? Edhe thot unë kështu, ti je spiun, o vlla, ti, ti del spiunon live, ti je spiun publik, a kupton? Za Aroni është minus. Aroni më vdek motra o minus, o kusho, me rëp shpije, nënë e motër je minus për arsyen se unë me rëp shpije, unë se kam ditë që të ka sha. Po me të sha ty e me e fal ti, rëp të shpisë unë të njoti, pa që fal, pa u lag, nuk fal ti, vllai. Me rëp shpije. Mundësi janë sa e punë. Se me mundësi më kush se do të më bashku forcat rëp. Do kozak, të e të tregu të vërtetë. Më vdekshin rëp të po si pa u lag, nuk, si shpëtok ai pa u lag. Pa prit pak se do të më u lag pak o bishe. Se të ka sha se ti nuk e sha në një këtu. Me rëp, s'kam gju në jerë, nuk e sha është një. Ja i sha. Ti s'ke sha është një bishe, po kush të ka sha, ti i ke kap krejt, me këtë, paktën ky duhet dali pu, publik, me të kërku në gjunjë falje. Më kërku falje, se më bëri kodisim apo shava, shabu. Ti s'të ka sha, rëp, si, nuk të ka kërku falje, në publik. S'është kjo? Të ti se ke sha, më vlla. Je intrigant, s'jam intrigant më bishe, po jam të i thënë. Unë e kam hasëm atë. Tani unë un, ku ta gjej ta kem Aronin me vete. Ku ta gjej ta kem këtë me vete. rë. Ku ta gjej këtë ta kem aleanca ime Aronin. Ku kush s'ka thënë të fjalë si thu këtu? Me rëp shpije ma ka thënë i rob i sigurt, info. Për kokë familjes. Po nga e disha unë? Të bëtohemi të më lënë pa fjalë, se shkreti unë, unë më mrenë, s'kam me kuj me i bon zë për këtu. O vllai, unë po të them, kam info, ko s'kam thonë unë dhe me bythën e dreqit. Ke bo ti nëse di më dha, se s'kemi rujt, po. Me rëp shpije i ka bë, o Fabio. Zaku ti vete informacioni i parë. E rëp shpije, më thuj qa, më thuj një informacion që do, për një rëp. Pa e njoftë unë hiç, më vdek motra për i orë. Vesh të futem në laptop. Kennedy, Kennedy, kush e ka bro atë presidentin Amerikës Federal? Illuminati. Flasim të ne kusho. Ropt e motra, duhet ta kem aleancë këtë Fabio, këtë Aronin. Është fiks për këtë punë. Do të në madje, nuk e djalë. E, e di pse më pëlqen o ti Fabio ky? E di pse më pëlqen ky Aroni? Sa të më arrestin atë. E di pse më pëlqen Aroni o ti Fabio. Them të vërtetën. Vetëm se ka i tip o bishe që të qepet me buk me vete. Vetëm kët vetëm kët i, i pëlqej Aronit. Duhet zonjë tash Aroni. Plako, nuk kapen, nuk kapen njerëzit tu. Jo, jo, vlla, ky. Më vdekshin rob të fati për kët ja japi dorën, Po, vdek familja. Edhe i them të veshish atletësh për se ti veshish atletët për kanë zot me hek po kryr punë. Jo me thonë për iku i herë. O Fabio, ky nuk të qitet po të qet. Më vdekshin rob të shti. Jo po iku muzikë e lon për nesër. Edhe një më një të më një më të mbarumin se se gjen dot se kap dot. A vështirë, bota është shumë e madhe tash po. Po bota, shumë shumë. Po thu, po. Po të më tash një shok e një mik, do të thonë që më thanë Po po, ashtu. Bam bam, ndryshe harroj. Ja, bota është shumë e madhe sot për Zotin, është globalizuar çdo gjë. Nejse. Mirë është. Burrat kalu mirë. Po bishe Aroni Daku ka rraf kush e ka shallë i lumt kari. Ai fort, ai dobët. Pse si ke rraf ti? Ma Aroni fort, s'është më shok po halle i ban. Robt e shtëpisë i ka këput krejt ata. Ding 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 gjithë. Halle i ban me bë të Edhe i lumt dora Daku se As ka shajt në një, as i ka ra në njonit në qafë. Në i herë se kam pa këtu me sha në njonin nga robt, dhe kush e ka shajt, robt s'ka fol. I ka thënë mirë. Di që ka pas bërë Aroni, dhe, dhe i kam pas thënë dikur, me të tipa. O, Aron, me rob shpije, o Fabio se të ndërpreva, për herë të parë të njoh nga Fabio, më vdek familja, që të njoh ty unë, Po, për herë të po, parë që të kam pa. Gjithmonë kam bashku mirë me Fabio. Për herë të parë që të njoh unë ty, që të kush je, a kupton që të kam pa, valla, se nuk e kush e Jo, pa po një. më i pari për Instagramit Fabio ka ardhur këtu. Po po, po, E di, më men, e di, apo më Fabio e i di, pari ka e di. ardhur. Ju kam E pa fortë live, se se- Një ishte gabimi jot si publikum na o Fabio sa fitu ma ditë për me i qumë bamirësi, e kur i kanë pa Instagrami thanë mos! ta lek fitu të kush atëherë. Pa 4 300-400 euro për njëri o Fabio, apo diçka ishte. Jo, jo, Po si ishte ta ajo fitu më puna, shumë, po më kur e shumë, pa më o shumë. Kozaku. Po ja, më se s'ka lidhje, Jo, se s'ishte. jo, dikur një 400, 350 euro. Po, kur e pa o Kozaku 300 euro e tha i kanë fitu këta të nejtë aty, po. Kur thon Kozaku nuk O është e Daku, por, mujtë. ej, o, o Fabio, o Aron, Me hap PayPal, o vlla, se u vërtet unë pëlqy loja, doja gjuja. Ishte e bukur si lojë në fillim, kishte adrenalin për i men Fabio, për zotën. Tre ditë me hap PayPal, o zot. o Peqin, so. Si Shumë jes ma lojë e gjujt bukur. i herë, o Fabio, i herë, i ka gjujt gjithë çunave Luan, vetëm mus më ka gjujt në herë Peqin si Luanë. Po dhe Peqin si, po dhe. Sa i baba ma. I herë, i Luanë Peqin si. I jo, me rëp shpije, i ka gjujt gjithë, se mos ishe gjujt gjithë, okej, i ka gjujt nga 6-7, mu njet vetë i herë, i Luanë Peqin si. Mu mi kanë harë këtë kurva të lekët. Faleminderit për qenza. O Peqin, do ta çosh o zemra, do ta çosh një e, bur, ja qifsha rëp të. 10.000 veta janë të të ngjurë. Mu vesh zemra, thotë, është Nazari, a do vish live, o vllai. Peqin, le për nesër, jo sonde, se ka shumë njerëz. Të S'ka. gjithë gjusë më të që njeri. Do ta gjutë deri tash. Pija, Atë i mat kohën në Fabio, sa punon me shku deri aty. O Nazar, a do vish live? Atë i mat kohën, sa thot punon thot me shku deri aty me i shtyp. Thot i kaloi koha. Jo, Peqin, që sonde, se ka shumë njerëz. S'po e di. Pra marrë ata. Probleme. A më O kot, Nazar, a më vllai. sa, ku jeni aveve, o Fabio, o Aron, që jeni të Po bërë? je shok, si tham. A jeni burrat fort? Mohna. Jo, zemra. O Nazar, po kur je me Gallux, është Peqin si këtu, i Luan s'na ka gjujt. Po ty, atë ka gjujt në herë, më, ja ku është. Erdhi. Po Mu si vetë erë, i vrena. erë, i erë, i Luanë më vdekshin rëp. Pëlqen. O Peqin, i Luani i erë, burr. Jo, Peqin, bën, se o ka shumë Fabio? njerëz. Çfarë bën? O Ron, qa bën? O, Mirë qa për zotën e shtë qetësi, si më thonë. O Peqin, sa u bë? Do ti që ta ngon ti? I Luan më vllai, ke gjujt gjithë Luan më shok. Do i shel mbyllve. E, a shef më olca. Qa ti thena këti shokut tonë? Por është Peqin si, nuk është James Bondi. James Bond e vllai, e ço direktorët me i thënë. Po ky ju gju, ju gju atyne që s'ka konfidencë, që të zej konfidencë. Ah, më falë, Nazar, më falë, më falë, Nazar. Me ne që ka, na kanë gjetë. Më falë, harrova pra, isha tu e menu për... Unë si gjuha Ti s'kujt. me katër luana unë njoh me gangën. E Të kështu është- Do llavere. Sponde Nazari, çfarë sponde. E, po, në unë që në... Nazari është maestro, më roshi. Në 69 dollar u bën 99 dollar. Bu, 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 bu. Çfarë se ky holci. Me spond, ë? O, Fabio, me spond. Of course, po më falni mu pëlqen sot se erdha veç prej Fabio se erdha për Zotin. Okej, o kush, o trujt zoti, pra, Po Fabio, po respekt. gjuhë na vëlla në privat. Truj Respekt. Zotin. Peqinzo, Varon, Po shefi që e mirë për Zotin. o Peqinzo. Ë. E dim për çfarë Tavolinë ke qenë me gjysë Tironca, gjysë Dibron. të du. Po Po po, me ta çun do tavolinë Dibron, se di çfarë të bëjnë apo jo, se merr vesh. Vetëm respekt, kur kam qenë di, në tavolinë di bronëve, vetëm respekt. E di ti, e ke pe peti, e pe me sytë tuaj. E në më, më kryesori në shatë. Ka fut, e ka fut spondën me të preme kështu anash, kaloj mu nga anash. Po pyet, po pyete pak, pyet, pyet. E, Kush o po Fabio? pyete pak, të pyete. Nazari. Nazari, Nazari, ta gju me Fausto, ta merr teqin. Nerzin. A Nazar? Gjithmonë u do gju pëlqim si me spondë. Po jo, jo, peqin si vla, duhet gjujt pak me spond, vla. I duen E këtë spond. gjujti Nazari, jo. Peqinci është më i miri për Zotin. Peqincin e du fort, e na e gatmoj. Si Roberto Carlos, thot njoni, tamam si Roberto Carlos, me faltë. Kjo tani e fundit. Edhe unë du shumë, O Laçian, Kjo ishte më keq se ajo sponda që do thënë. Po zak, e vla. E, po pse se hapët live-in të gjithë, por të bëjmë një lojë, po. jetu prit, jetu prit me u bë bab për herë të dytë. Po, Inshallah Zoti ta fal me shnet e me gjithë mira. po, vla. Amin. Di me thonë dy fjalë. Qetësohu brazer, fol edhe me Gucin në privat, paktën familjet mos ja prekin njëri tjetrin. Ai është të më shajt më rorë, se unë s'jam të shajt asnjë më vlla. Nuk e di kush sha ti ai. Po ai Kemi o vlla, shajt ai të se dy. s'e kam shau. Mua unë. beti Po, një është, takim mos ja prek ose babën një vor, mos t'i babën. preki Po ai më vlla, se ma gjona prek që- mu grun shtatzan më vlla. Po Okej, pra këtë po të them, mos ja prekni njëri tjetrin këto gjona. Po se është i nuk prek i ai më vlla, gjona s'jam tu i prek unë. Po okej, pra po të them, as ti, as ai o vlla. Po s'jam tu e prek, më unë se unë se kisha gazmu Unë fare, me ty kishte kam dy ditë që më konfidenca shate më grun shumë, vlla po për flas ditë me vlla. ty. Nazar. Olca mos të raftë, Vlla, Olca me të shaj se tregojnë si tik meni, o vlla. Po, le ta E di më vlla, po të Ose them, lere e di, fare. mos e degrado më shumë situatën se kaq. Po është tu e degradua ai më vlla, se unë se shaj as nuk e përmend o vlla. Balla jo ti. Tani me Po thënë- Fabio, çfarë po thu vlla? Po vlla, kam Po, qenë po, live po, me po, ty, po, me po, Fabion, me me Peqinci më ka sha gjithë natën grun, a çun mjes më ka çak, më ka nga dreka, tu më sha dy ditë rrjesh grun në Olcë, tu të shoh unë grun time tu qajt o vllai. Qa bët ti me Olcë? Mos ja shiro, po Çuna. mos. Unë i thash. Po po mua bet më Olcë, ti kanë meni, o vlla, se jena dhe ne njerëz o Nazar. Po taman e sqaro më Atë po të them o Kozak, as ai as ti nuk keni nevojë me i prek O familjen. Kozak, ai Olci s'po të ve faj. Olci ty s'po të ve faj, Olci po të kritikon, thot mos. Po po më vllai, po mos mos, po nuk është një o vllai, unë dakord jam, se unë s'merrem më me Dhe këtë ti o muhabet. kuqe vlla pak respekt o vlla se është e ka nusë shtatzana por drejt që daj të është jashtë çdo çdo norme, është jashtë çdo se di o vlla, se di. O O Laçian, qa bën o vllai? As mos thaj kari, hiq më u qeru, hiq. Po Laçian, po më vdek motra nuk i bie askujt në qafë, më vllai, po me pa dhe unë tani grun time tu tu qajt prej Gucci të bize se sha Gucci, tani qia e rëp në pidhë vlla. Mos ja shini rëp, qa të bëj vlla. Nuk ke faj më vlla, s'ke faj më vlla. Jo vllai, mos ju Po, të raftë, fal. vdekshin rëp si ja uroj kujtër. Për kokë familjes Po o e më rëndë kuptoj më shumë. vlla, ti nuk ke faj. O vllai, o e rëndër, Se ti mos kurrë se vdekshin kishe vesh vesh me të ra e kupton rëp, se kështu me kur e kur e ka tjetri se kupton. Po është o vllai, si kam bë asnjë gjë, më as se kam sha, as se kam ofendu, as, as se kam përmend o vlla. Më vdek familja, o shoku, as i kam bo kurgjo, kam pa hallin tim. E shofi ditë më sha grun gjithë natën, nga ora 12 deri në 6 mëngjesit. Po, në një vëmendje këtu që më boni tag mu jau shi gratë. Është ajo Diego ju që ju shava gratë unë ju, ju Diego? Jau shi gratë. Po Laçan, po pse më vllai mun Ja, ju më keni pa në TikTok, a shaj njerëz unë nga s'meni një vaj. Bëj shaka me në një që është për bërë shaka. Unë nuk, unë nuk imponoj kanë, ama kur është e drejtë e drejtë, ai e shoh ato u sha me gjithë, jo veç me ty. Po, po. Po se di më valla, nuk e di më shok, a kupta se nuk ko, se di e valla, më rëfshi po. Valla, pa ne dek nuk bo, nuk sha robi kot, po do ketë ndonjë ndonjë diçka. O vllai më ka sha kot më por tani atë më tregu gjona. Do të fol dy fjalë se unë Po bishe ka ka më ka sha që herë tjera mor ti peqins, më ka gacmu dhe herë tjera si kam thënë që e kam toleru, i kam shkruajt në privat mos më shaj. Do të shi rëp më thoshte, o vlla, po, më kishte futena pastaj. Mirë. Laço. Ai po të zoti. Fabio, futena pastaj. Jo, ti do të të bësh çfarë dua bëj, o vlla. Fol me njëri. O Laçan. Fol, hik se fol, mos kujto se kam lënë mas dorë. Ha. O, o Laçan. Ha. Pasha kokën e e familjes kurrë një time për kokë çunit nuk nuk e kam ngacmu ndonjëherë këtë lloj robi. A kupton? E kam pa me më, të fol kjo të burë. Se kam shamër kurrë më për kokë çunit as edhe më ka ngacmu, më ka shajt i pari, i kam shkrujt në privat, i thash mos më shaj më dha, qa keq më shaj. Or do të shi rëp në pidh, tha, edhe në privat. er. E di se e kam pa. Ta shia motrën pidh, si ka mundësi më dha, unë tu i thënë, më kishte shajt nga rop tu i thënë, pari kari në burë se thash, nuk shajt baba në varr o koz. O bishe, dakord nuk shahet baba në varr, pa te i djeg ati do bishe, edhe gruaja ime tu qajt aty në krevat prej Gucci, Po, ore, nuk ka shtatzan. problemi, në gjë, Po nuk ka pse problemi. gruaja ime nuk shtatzan, nuk ka gjynaf. gjynaf. 400 veta live dhe që me ban shau ty Gretën e në u rrit me 2-3 mijë veta, kaq e Po thjesht. pra, po, po, po pra, pa jesh tu e bë për audiencë më burse, unë e di për çfarë është tu e Po bë. më zak, po je munu me me fol? Po. Kush unë? Po, po je munu me fol në privat? Po të shanë më vllai, qa me fol më atë? Shanë, Më jepi drejtim. ti rëp thot. Qa me i thënë? Drejtim, dhe jepi drejtim. Po s'ke më. O vllai, nuk ka rob që ha pyk, mos se t'jetë i rob, më shumë tamam që logjikon. E që butën unë i thash, Ose le, le, o këzak, le, ja Po vak. s'jam tu marrë mor, jo, se s'do rrit shaj me atë për ditë, për vari kanë, le të Ti shaj. del i fitum. Ti del më më i fitum për zotin. S'jam tu marrë më me tërë, jo. S'jam tu marrë më, por se s'do rrit shaj me atë këtu live nga rob. Jo, o le takim ose lere fare këtë mobe. Ose takoje va, ç'a të them Po shoh. s'le ai takim më Fabio, më burra, tallesh. Po shko të keje. Një njeri që të më më kërkoj gjë më sekondë. O vlla, ç'a të kam bërë thua, vlla, ç'a pse më shoh? Ç'a të kam në borxh? Po nuk merr vesh më 500 se burr tani, po të them edhe një herë se tjetër rob që të logjikon, isha marr vesh me të vëlla, as nuk ishte shku situata deri këtu. Po perde Santillano. A kupton? Po është njeri që s'merr vesh o burr, rob kot o vëlla. Jo, po zotë. O gjynaf situata. Po vëlla, nuk e mori Semi atje i dha buke, leke, miliona dhe e shau nga rob të burra, ma në burr tani shia rob në pill. A nuk e shajt, ja Aronin, a e ka shajt Aronin pa i bë asnjë gjë, o vëlla. A e ka shajt profesor. Ka shaj Grecë, unë u fut live i thash shishu se ke dalë bre burgu, mos e pash më dhe ngrente dorë, më shitte më vente para kamerës, si papa Gjën Pali. Po Pse? shoh ku te ik për lart fare. Mos e di ç'a merresh me ta, shoh, ai të shoh direkt e burr. Qa, qa. Qa bëhet edhe me rëpshë. Është turp, po këta, për zotë. E turba, turba, se më tu marrë me mu shamor, jo. S'do merre më vllai me share, po hajtë nxorra dhe unë atij natin më 500. Pa dedek, s'ke fajte e burr se anon të isha ashtu të veproj. Që më Qa bërë të bosha, vlla, qa të shasha, rëp, qa të kisha me bë, qa të mundësi kisha me shale, unë, ku, ku i djeg aty më fort. Mu aty më djeg, o vllai, më fort. rëp. Me më shajt aty edhe me pa grun time tu qa në shtëpi shtatzan, a kupton? Tu gati me lind, tu e pa tu qa prej njoni që më ka sha. E qia e rëpë në pimë. Po jo, se kam për ta sha dhe unë kujt djeg edhe ati, se s'ke ça me bo, bishë, kush do qofsh, qofsh, edhe një, më njeriu më kotë ti peqin, s'më vdekshin, rëpë ti i këto, Po, po. beso mu. Po për zot. Jo, e mira për mendimin tim është me fal, kupton? Po Pranoj, nëse bishë. Erdhi, se ka Kozak janë të msha, mu janë t'i kem pa këtë, këtë i pasin pas ba blok. Këto janë ato fansat e gjestit, për një shoj. Jo, le. Jo, mërë, i hequn, o vlla. Jo, jo, mos i heq, mos i heq, mos i heq. Qa viktimizimi? Jo, ma, o, o ti Laçan, komento të bëj dhe ty moderator, o vlla, i heq. Jo, s'du me m'bo moder, unë jau shiro këtine, e në atine që të shojnë ty, po jo bon gjonë, se ty të kanë gjetë me të sha, me të thonë edhe vim poshtë pallatit, se me shanë më kishin nërë mu poshtë pallatit. Ta më sha zemën, no. O Laçan, rëp ti e djalë nga Poshtë pallatit, po jau gangster. shiro, do të goj. E të në gjuhë se vetë shao, e vetë përmeni video gruja leshi presh, atëherë shove ti, nuk e shove porë Ja, ti. do të vi unë ty, Laçian, kur, kur të dal nga burgu, kur të kaloj me ikë për rëshen. Vetëm dalën një, dalën një, shitu me fytyrën e vetë të më shaje mu, shitu më shto kalemet e vetit. Laçani, o Fabio, rëp. Unë ju shi Zbam nanat rat. me shamia më shpi, ju shi Po, baballarët Laçian. me pages, ju shkërdhej fisin, ju shi mbiemrin, ju shi gjakun, ju, ju shat granit gjakën, jo s'po më shaki mua. Ti e shat granit gjakën, ej, ngjoni këtuar. O bandit, o bablok. Ngjoni këtuar. Juve që keni dalë për granit gjakën, Do vi edhe unë e keni bullizu, ja u shifsha Hajde, hajde, rëp të dre. shtëpisë. O pidha motra, granit gjaka ka bo ka bo flamurin me Serbisë, ka bo goler, motrat e ju juja shifsha shkojnë rëp shihen me pidh me granitin, granit ju ishit gjakën. mbledhëm në stadium të sha granit gjakën, po jeni O ju dhashë mutin, qifsha kam- motrat, ju që kam keni grek. sha granit gjakën, o ju qifsha rëp në pidh. Pa Po e përjashtim. vërtet, mi pashtë unë... Mër pidha video motra me të shajt qëtë, granit gjakën. Mër pidh motra është heroj, na ka neru kombin shqiptar, del aty thot jam shqiptare, jam kështu e njeriu më i më i rëndësishëm i futbollit në botë. E ka A e ke respektu po? gjithë bota. Po është na ke pa që Big Brother kanë hapër. E kam pa mrat Big Brother. Po e më ka në Big Brother që burgu. Si e o ti Laçan se na kujtove, si e keni sha granit gjakën, o ju qifsha motra. Logjikë, ai është me skuadrën e Zvicrës, o vlla. Ai duhet ne, po ne duhet t'i ulemi në gjunjë ditë me i thënë shyqyr që thot jam shqiptare. Edhe kem lu fytyrën, mos jeni të Ai rime. ka rreziku Po këtu i kanë kërku lek mër me ardhë me loz me Shqipërinë, i kanë kërku lek mër, ju qifsha rëp që shani. Atëherë kur ka lut, kur ka lut me Serbinë Zvicra, kur ka Ka bërë bë golin, flamurin me ka- ka Serbisë, o qenë Fabio ka marrë ka gjë rreziku 5.000 euro. Karrierën e tij, o djalë. E, më E ka vërtet, rreziku. valla. Ka marrë gjo 500.000 euro, o vlla. Por e baj ka në gjobës, mund ta kishin përjashtu për gjithmonë. Po, vlla, ka... Ti ik të karrierë për lashkari. E kupton? Edhe është vërtet djalë A e pesha bën ropshimat e Kosovës ta e shajo. A ja u qifsha rëp, ju që keni sha granit gjakën. Bëjeni meme pak, kapni s'kën rekordin. Kush ka sha granit gjakën, ja u qifsha nerin e shtëpisë. O pjell motra. O pjell motra, ju qifsha motra, ju që keni sha o, o, granit gjakën. Fabia, dikush Do janë t'ju në shkërdhej Fabia, rëp. janë njëjtit- O Kozak, një sekond, janë të njëjtit persona që na shashin kur ishte Big Brother, janë të njëjtit persona që na shajnë kur lunë i Po, nesh po, kur bën, jeni sigurt, janë të brother? njëjtit persona sepse i kanë blocker, i kanë blok gjithë. Si me dha, më vdek familja, granit gjaka, o vlla, me rëp shtëpi është. Një dim gjë që t'jetë në njeri negativ, okej, Bravo. jam dakord. Po është një njeri pozitiv, ai është i dashëm, do me thënë, çdo intervistë nuk i pa përmend Shqipërinë. o vlla. O, rëp, Fiks, po, po. do intervistë Shqipërinë. I ti pati, e Fabio që i ka thënë Kozakut mi... Kur e ka marrë Kozakun intervistë, Urti u Nuk e shi harroj. Kosovarin e motrës, urt. e, nuk e harroj gjakun, tha. Po se harro gjakun, ai është, o vlla, im, Gjakun e ju ka shi motrat tine. Ej, o vlla, ai është i 36-i u cilësu në topin e artë, është lojtari më i rëndësishëm në botë, jo lojtar vari trapin, o vlla, lojtar me karrierë, o vlla. Edhe djalë super i thjeshtë, o Fabio, më vdek motra, disa patriote, o Fabio. 25 herë në ditë ta shi motën ty e, Remi Ka dhe qenë, ka qenë i natë live në TikTok, shkova i gjyta i luan, Hamid ishin të Shabani. gjithë njerëzit TikTok. E ishim, o vlla, kush shanë? E, Tam prit, ka prit, do pa, me e pa vlla, më Hamid. ka përmend emrin direkt. Shumë djalë i ti respektueshëm i thjeshtë. Ju shi fisin mër me Shabane, me kastrate, që Ta shi gjakun. Grek, ta shi gjakun e ty, le se du mi shumë. Po Loçan, i, i bllokoj zemra jote o vllai. Mos e bëj Se kam pi, hajde në Kosovë. Ta shi mota erdhi Jozi, ju shiu në dy pidhe i ka me video në Kosovë, erdhi boni një intervistë i hanët kare. Ta shi motën pidhe London. Ta shi gratë në vallë, i shi gjyshin, kocat e gjyshit jo shi. Vazhdojmë me tjetrin. Mileni mu, më burr. Mileni mu, një emër të Granit Xhakës do ju shi gjakun edhe dheun familjar. Në emër të Granit Xhakës dhe në emër të Skënderbeut do ju shi gratë nëpër shtëpia. Vis, me ka të fole vis, ta shi motrën e vis, ta shi gjakun. Ju shi gratë, ju shi dritarët, Më shajnë dhe mund të komentu se janë legena o Santiliano. Me me thonë, me mu, në emër të Granit Xhakës ju shi motrën. Në emër të Granit Xhakës dhe unë ja u kisha shi rëp në pidh ju që më keni sha Granit Xhakën. Ja u shifsha mnerin e shtëpisë. Pa përjashtim, kush e ka shajt Granit Xhakën, ju qifsha motrat. Pidh motra. Na ka Ai bo. shti më thonë, o shoh, jam e vjetë, jam e vjetë, shoh, shoh, për shoh, për shoh, o kozak, o kozak, jam e vjetë Shafloshi, djali për Ram Shafloshi, rrike lagje numër 5, më lash tak në makinës A, B, 050, o je. Ju shi varrin e familjes, o, ju shi gratë. Në emër të Granit Xhakës do ju shi femrat. Do ju shi gratë në emër, në emër të Skënderbeut të madh do ju shi motrën me shpatë. Legjenda, vlla. Gjo, do ju shi motrën. E, Thot emrin e plakut, ë? Edhe jeri transmetim, vlla, edhe jeri. Ja, po në kam ka derën. Jo, lese, lese, du me la faqe të jem zënë fort i kam shi mo. E në Jo, kam, i madh. kam dajen, Jo, kam shumë në i dajen madh. që... Që shko të vlla, Të jo, emrin e shi, plakut? Edhe jeri la qënë. Jemi çuni filonit thon? Le, dy e zënë këtë muhabet, le si ndërngullu pak flok. Edhe jeri o la qënë, edhe Ai jeri. madh Laçani. Ti mbyllim mikrofonin atje që të ngjoj. Po iku truni Laçani të bishe. Mallin zot. Mushe Spret la qënë, mirë. mushe edhe jeri. O Fabio, Bravo. pasht Mbyllë mallin zot mikrofonin atë. Peqish, mbyllë mikrofonin Kozak. Zot a e Të peja. dëgjohet past. Prit, prit. Po i mbyllim mikrofonat me, mbyllë, mbyllë Peqish, Ok. mbyllë. E Big Brother në Kosovë, po të summer. Mushe la qënë, që kemi mbyllë mikrofonat. O kësa, o kësa, a e ke po të A do me të madhu? Prita të madhojmë pak Laçanin, herë dysh. O, o kësa, a ke po të arë, a ke po të ke Big Brother si hynjë. Kush e? Po e ke po njonin, ë? Më vdek familja se kam pa për kokë familje. Po si ke po si e pa flokë që këtu, ë? Jo, Po i ke po të qima me flokë verdha atje. Po i ke po që byll qimësh janë. ër. Sh, janë këto karër, a në, në televizorët nuk i kanë si rëptër. Dun, dun. Po ku na shajnë ne, jeni të këqij. Pa la, na më shifra. E, unë kam shu bien atje. në o vllai im, ata kanë shet Granit Xhakën, a kupton disa njerëz Si është po të shotë ka. një gjaka, Angjo, jo, la qif qënë, Granit kam shu Xhaka bien mozën. atje. O ju shifsha rob ju që keni shat Granitin, o ju shifsha familje. E kupto, po si është shotë Granit Xhaka, jo thef shnanoj qafën, jo thef kisha laqet e zotit qafën. Se di rob, nuk e di. Më kish ik menja kur e kam pa që kanë sha Granit Xhakën. Menja më ka ik. Menja më ka ik. Do t'ju shi motrat për ne në emër të Granitit. Tradhtara pjell motrat. Mushe jeri, shifsha motra. Po, o Laçan, shkrepe he. Mushe jeri, o la qënë. Në emër të Granit Xhakës me respekt e vizë Shafloshi lartë Shkupin lagje numër 5 deli Bram Shafloshi tak në makinës AB 050 OJ ju shi tan rob e shtëpisë. Kaq. Na qeta. Një tjetër do i bie për goti. Hadi jo, me. A po si shi motën pjellë në në Coca-Cola. Me e bie. Hadi gëzuar. Të kërcas, hadi sot, të kërcas të mirë. Në emër të dajës për piloti ju shi tan rob të shtëpisë. O Laçan, respekte për ton, për ton shoqërinë tate vllai. Edhe në emër 450 kushëve të mizi kam lart jo shi të rëb. Motra shima, ju shani Granit Xhakën, ju shani Skënderbeun, ju shani kishën, ju shani rrugën, ju shani këto, po, e, ja, nuk kena qa bëm në ndet, në deti, në deti, në Shqipëni, shkoni, shkoni në deti, në deti, në Serbi, atje shkoni. O, o Fabio, zire gotën dhe bëjmë të tre, të katër gëzu. Ka hyni tjetër.